është për një shqiptar të rrëmbyer vite më parë. Ai është marrë në pyetje, më pas torturuar deri në vdekje. Trupi i tij nuk u gjet kurrë. Top Story do të sjellë rrëfime dhe detaje të pathëna deri më sot për zhdukjen e shqiptarit Remzi Hoxha. Ishte data 21 tetor e vitit 1995. Remzi Hoxha, biznesmeni nga Kaçaniku, do të rrëmbej forcërisht në zyrat e biznesit të tij në Tiranë. Familja ka 24 vite që e kërkon, por sot e kësaj dite, Remziu nuk ka një varr. Kemi dhënë mbi $1 milion për çdo pjesë të informacionit. Gjaxhit tim në Xhmedinit i vjen një persona dhe thot Remziu ka vdek, eshtrat i kemi gjetë dhe për $30,000 po sjellim eshtrat. Edhe, okej, ja japin lekët, kur e bëjnë adënën, dalin që janë eshtrat të qenit. Remzi Hoxha, njëhi si aktivist i çështjes kombëtare dhe një prej nismëtarëve të referendumit të vitit 1991 për pavarësinë e Kosovës. Pas përfundimit të referendumit për suverenitet të Kosovës, Komisioni Qendror Komunal në bazë të punës dhe aktivitetit në të 26 qendrët të votimit, vlerëson se gjerë më tani punët janë kryer me sukses. Themeluan me bashkëpunëtorët të tij shoqatën për ekonomi të vogël edhe zejtari. Me anë të asaj do thotë i bërin gjitha lëvizjet. Mes viteve 1989-1991, Remziu shoqërohej dy herë nga policia serbe që shikonte me dyshim veprimtarinë e tij sindikale. 2 herë na kanë hedhë granata në obor dhe disa herë kanë shënë me armë, domethënë në shtëpinë tonë. Në këtë kohë, familja Hoxha shpërngulet në Shkup. Remziu bëhet edhe më aktiv pranë grupimeve të rezistencës që po krijoheshin në Kosovë. Me kanë që të takohemi edhe të bisedojmë edhe me Remziun për organizimin e rezistencës, për mundësitë që mund të ofronte Shqipëria dhe për gjitha aspekte tjera që mund të kishim sukses. 2 kamionat e parë me armatim, do thotë i ka sjell babi im në Kosovë. Në vitin 1994, ai vendoset në Tiranë dhe themelon një biznes dur alumini në zonën e njohur si frigoriferi, pranë dispanserisë. Biznesi nuk ka qenë primar, biznesi ka qenë kamuflim. Aktiviteti kryesor i Remzi Hoxhës në territorin e Republikës Shqipërisë ka qenë të sigurojë fonde për rezistencën në Kosovë. Veprimtaria e tij shihej me dyshim nga shërbimi informativ kombëtar, i drejtuar nga Bashkim Gazidede. Ashtu si shumë aktivistë të rezistencës së Kosovës, edhe Remziu ishte vënë në survejim. Shumica krerëve të në atë kohë që punonin për fuqizimin e rezistencës në Kosovë jemi ndaluar, disa janë burgosur, disa janë mbajtur disa javë, disa orë, disa ditë, dhe synimi ka qenë prej asoj pjese, do të prej SHIK-ut në atë periudhë, pengimi i rezistencës. Duke si kur shërbimi informativ shqiptar është futur në gask për ta bërë atë që i ka bërë. Ata mund të kenë përdorur kanale të cilat ata e kishin, flas për shërbimin sekret serb në asaj kohe, sepse në Shqipëri në atë kohë është bërë dhe kontrabanda e naftës. Ne kemi thyer embargo dhe kjo gjë nuk bëhej pa dieninë e autoritetit, si brenda territorit shqiptar, ashtu dhe brenda territorit i Jugosllavisë. Sigurisht nuk ka ofendim më të madh për një shqiptar, aq më tepër për një që ka qenë shefi shërbimit sekret ta akuzosh për lidhje me armiq tradicional, siç kanë qenë serbët. Personalisht është shërbimi juaj.
shërbimi jo nuk mund të kishte asnjë lloj lidhje me shërbimin sekret jugosllav. Survejimi i Remzi Hoxhës është lidhur me një takim të mundshëm mes presidentit shqiptar të kohës Sali Berisha, presidentit serb Slobodan Milošević dhe atij maqedonas Kiro Gligorov. Ajo që flitet prej afro 3 dekadash është se Remzi Hoxha i ka filmuar, por provat për zhvillimin e takimit nuk janë zbuluar kurrë. I vetmi për të cilin thuhet se kishte informacione të sakta lidhur me këtë episod ishte gazetari Ali Uka. Ai do të masakrohej në apartamentin ku jetonte në Tiranë rreth ana të mistershme, por për këtë do të flasim pak më poshtë. Sipas Ali Ukës, që fleste në atë kohë shumë hapur, arsyeja vrasjes së Remzi Hoxhës ishte ajo se Remzi Hoxha kishte arritur të sigurante një dëshmi, videoincizim, të një takimi të fshehtë në mes të Sali Berishës, si presidenti i Shqipërisë, Slobodan Miloševićit dhe Kiro Gligorovit në orë. Mendoj se 2 njerëz e kanë pasur atë videoincizim, është Azem Hajdari dhe Ali Ukaj. Për fat, asnjëri prej tyre nuk jetoi sot. Dhe këtë vërtet mund ta thotë vetëm Sali Berisha se ku gjendet ajo kaset. Në njërin nga udhëtimet që babi im kishte me Shefqet Maliqin dhe Bastri Zukën në kuadër të sindikatës, në të kthyer nga Tushemishti, do thot, nga Pogradeci, për në shënau me të mbrirë në kufi, polici u thot që duhet shkoni nga ana tjetër, nga Qaftana, sepse ky kufi është i mbyllur. Në të kthyer i ndalon një polic civil dhe i thot që duhet të ndaloni derisa të kaloj konvoji i presidentit. Në lajmet kryesore del si informacion që Slobodan Milošević takohet me Kiro Gligorovin në Shënaun. Dhe në të njëjtën kohë, të tre, do thot e bëjnë lidhjen që edhe Berisha pas ka shku aty. Unë që të taku Slobodan Miloševićin, ata që duhet ta dinë, jam nga 3 personat në Ballkan ose edhe më gjërë, që më ka shpall non grata. Pra, Remziu dhe 2 miqtë e tij ishin shkëmbyer me eskortën e presidentit Berisha pranë pikës kufitare me Maqedoninë në të njëjtën ditë, kur u zhvillua takimi Milošević-Gligorov, fare pak kilometra më larg. Sipas Aliut dhe dëshmisë që kishte siguruar në atë periudhë, kishin diskutuar 2 çështje apo vendosur. E para ishte marrëveshja tripalshe, Sali Berisha, Slobodan Milošević dhe Kiro Gligorov, për vazhdimin e kontrabandës. Marrëveshja e dytë ishte bilaterale me Sali Berishës dhe Slobodan Miloševićit, shitblerja e armëve nga Shqipëria për Jugosllavinë, për të furnizuar njësitet ushtarake dhe para ushtarake në Kroaci dhe Bosnjë, por dhe njësitë tjera që qëndronin të gatshme për të kryer pastrimet etnik dhe gjenocidin e Kosovës që ndodhi edhe me vaj. Bastri Zuka, sekretari i shoqatës që drejtonte Remziu, i dërgon një letër Ibrahim Rrugovës, ku e informon lidhur me sa ata ishin dëshmitar, duke i shprehur dyshimet e veta. Rrugova e pyet Sali Berisha, thot, a është e vërtet kjo që po flitet ajo? Berishës i bien në vesh që Remzi Hoxha e ditë ka këtë fakt dhe na pas ka përcjell. Sipas Aliut gjithmonë, një dëshmi e tillë kishte përfunduar në duart e Azem Hajdarit. Dhe Azem Hajdari në atë kohë shantazhonte presidentin e Shqipërisë, Sali Berishën, dhe ato raporte ishin aq të acaruara, që quan pastaj edhe në një përplasje të madhe dhe politike, ndoshta edhe me pasoja për Azemin me vonë. Të afërmit e Remziut flasin me garanci të plotë se ai ishte dëshmitari një takimi që kompromentonte rënd shërbimin sekret shqiptar, një strukturë që ishte instrument i fortë në duart e presidentit të kohës, Sali Berisha. Atë kohë kishim një projekt shumë të madh
të një pallatit në Shkodër. Një ditë e merr menaxhmentin e tij dhe shkojnë për ta inspektuar se si shkojnë punimet. Mbasi mbarojnë punët që kishin, shkojnë në restoran. Në restoran e shohin Bashkim Gazetën me Arkanin. Arkani për gjithë kosovarët ka qenë i njohur, se ka qenë terrorizuesi numër 1 i shqiptarëve në Kosovë. Më kanë akuzuar mua që jam taku me Arkanin, të arrij shpifja deri atje, sa ta çënosh në dinjitetin kombëtar tjetrin, më duket monstruoze. Vizitën në Shqipëri të paramilitarit famkeq serb Arkan e konfirmon edhe bashkëshortja e tij, këngëtarja Svjetlana Raznatović, e njohur me emrin e artit Ceca. Në një intervistë të vitit 2018, ajo ka thënë se ka hyrë në pikën kufitare të Tushemishtit me pasaporta false. Për të implementuar marrëveshjen mes Sali Berishës dhe Slobodan Miloševićit për furnizim me armatim, në atë periudhë sipas Aliut kishte qëndruar dhe burimeve tjera, kishte qëndruar në Shqipëri edhe Arkani. Ishte e çuditshme se si Remzi Hoxha kishte rastisur në 2 takime tepër delikate, ato të eskortës së Berishës dhe tjetri me Arkanin. Këtë ngjarje të fundit, ai e ka ndarë me personazhe të rëndësishëm të jetës politike, por prova nuk janë publikuar asnjëherë. Shkon e takon Pjetër Arbnorin, thot, çka është ndodh? Thot, ne jemi të përgatitur për luftë. Berisha andej, ky takohet me Arkanin. Normal që edhe ai e pyet Berishën, thot, kështu, thot, më tha Remzi Hoxha. Domethënë, për ta ishte, domethënë, e tepërt. Nëse survejimi i Remzi Hoxhës nga SHIK ka nisur pas takimit Arkani Gazidede, ky do t'ishte çelësi i zbulimit të shumë të pathënave. Por, dosja e tij në arkivat e shërbimit sekret u zhduk me largimin e Bashkim Gazidedes dhe Ilir Kumbaros në vitin 97. Do të pas një dosje konkrete, do të pas një plan masash, persona që ngarkohen, nuk është se ka punu pa letra shërbimi informativ. Sektori operativ, këtë person e ka dhënë në veshkim. Kishte një pseudonim, nuk më kujtohet. Informacioni para prakë është sjellë sikur Remzi Hoxha ishte agent i shërbimeve sekrete serb. Ata kanë gjetur mënyrën, unë ende nuk do të besoj që ata kanë patur lidhje kaq të forta dhe ta kenë zhdukur Remzi Hoxha me duart të shërbimit shqiptar, duke urdhëruar direkt. Unë besoj që ata kanë përdorur lidhjet e tyre që i kishin të shumta. S'kemi pas asnjë informacion probleme spionazhit, që merr edhe po hetojnë për spionazh. Po t'ishte si spionaj, paraqishin dokumentat, arrestohesh dhe dënohesh për spion. Nuk kemi pas në ligj që ai të mahet i jashtë rregullave procedurale. Ish efektivi, Anibal Basha, kishte pohuar në prokurori se të gjitha shënimet e mbajtura nga Ilir Kumbaro për survejimin e Remziut janë dorëzuar në sekretarinë e SHIK. Nuk i kam kërku sepse SHIK-u thonte s'kam punë me te, s'kishe qa kërkoj në dosje të Remzi Hoxhës, sepse s'kishe informacion që ai ka qenë në njeke nga shërbimi informativ. Ata i zhdukën gjitha dokumentat që lidheshin me atë çështje, nëse ka pasur ndonjëherë. Se nuk ishte çështje që bënte pjesë në punët e SHIK-ut. Ajo ishte një çështje pothuaj personale. Anibal Basha është i njëjti që dhënoi shefin e SHISH, Fatos Klosi, i cili publikisht kishte akuzuar paraardhësin e tij Gazidete për zhdukjen e dosjes së Remzi Hoxhës. Sipas dëshmisë së vëllait të Remziut, Basha i kishte premtuar se do t'i gjente eshtrat në këmbim të një vize për në Britani, por më pas ishte tërhequr. Ndërsa Remziu ishte në vëzhgim në Tiranë, në jug të vendit në Ksamil, në lokalin e Ziso Kristopullit, bie në sy shfaqja e një personazhi misterioz që prezantohet si gazetar kroato-austriak me emrin Armando Ditelmens. Emri i tij i vërtet është Avdy Loshaj dhe ishte me origjinë nga Kosova. Loshaj dhe Kristopulli vjen në survejim. Ma prezantoi si kameraman në luftën e Bosnjë-Hercegovinës me origjinë austriak. Po ky shoqëroi zakonisht edhe me policën. Policët nga ta ishte Stefan Vasili që e solli dhe tha që është një pitezës time. Stefan Vasili sot është i plotëfikishëm i Ksamilit. Përfshirja e Ziso Kristopullit në këtë histori krijonte një puzzle të plot.
cili ishte që shërbime sekrete serbe dhe shërbime sekrete greke, të cilët janë armiq natyral ose kështu konsideroheshin atë kohë, greke me rritin e tyre agjenturor, po komplotonin kundër Shqipërisë. Personazhi që ishte përzgjedhur ishte njëkohësisht dhe kryetari i Partisë Socialiste në jug të vendit. Pra përfshitje në skem edhe Partinë Socialiste. Më duke që dëshim, këtu ja kam thënë, ai bënte sigurisht ditë Shqipin, por Shqipin e ditë të kulluar, se kosovari ishte, bënim polemik me Armandon. Te lokali. Te lokali. Më ndaloj një vajzë nuk e dija semën, që sot e asaj vite, dhe më ndalua gjuha shqipe në mënyrë absolutisht të flisë. Pa dyshim, shërbimi sekret nëpërmes asaj vajze. Pra, Avdyl Hoxhaj ka pranuar se është përdorur nga shërbimet sekrete. SHIK i konsideronte Hoxhajn dhe Kristopullin pjesë të një grupi spionazhi të drejtuar nga Remzi Hoxha. Të tre u rrëmbyen dhe u torturuan në të njëjtën bazë në vajin të Lezhës gjatë tetorit të vitit 1995. E kanë marrë Ziso Kristopullin, që është minoritar grek që jeton në Ksamil, për ta bëhat lidhjen me Greqinë, dhe e kanë marrë Avdyl Hoxhajn, që ne e konsiderojmë se ka punu me të vërtet për shumë shërbime, dhe e kanë bërë lidhjen. Ne kemi gjetë informacion, kemi gjetë fotografi, që Avdyl Hoxhaj e kishte surveju edhe babin tim, dhe kishte qëndru në një familje, afër familjes tonë, afër gjyshit, ku jetonim ne. Hoxhaj ishte i pari që do të izolohej në godinën e SHIK në vajin. Pas ti, Ziso Kristopulli e në fund, Remzi Hoxha. Unë thirra unë në drejtorinë e Tiranës, ishte drejtori i Tiranës në atë kohë ka qenë Mehmet Hoxholli, ka qenë zëvendës drejtori Arben Sevgjini. Avni tha shiko, tha ne kemi një person që do të tërheqim nga Saranda për bisedë operative, është e nevojshme që do të thënë shkosh ti. Këtu kam pas një pasuri që në 90-ën. E kishte një pulari rreth 3.000 dhe në 4.000 pula. Në 95-ën, 14 tetor të 95-ës, më vinë 4 njerëz të panjohur dhe më thonë që jemi kontrolli i shtetit dhe do të vemi në gjirokasë për të para të pronësinë që ke marrë në Ksamil. Edhe unë kam thënë që unë jam privat, s'ka punë me kontrollin e shtetit. Erdhën këtu, më futën në makinë dhe do vemi në gjirokasë. Personi që ka qenë Avni Koltasi. Ku ndodhemi këtu, bashkë me shoqëruesin e degës brendshme Sezan Canaj. Do më thënë, atë vonë për para ta, do më thënë që unë të bindesha që të veja mbas atje, se këta se njëfje. Kristopullit i edhi në kokë një thes të zi, të cilin e ka mbajtur derisa e dorëzuar në bazën e vajinit. Gjatë rrugës, shoferi Besim Datja ndroi disa herë targat. Itinerari u konfirmua edhe përmes 2 faturave për furnizim me karburant për mjetin me targa TR 2250Z. Erdhi lëri, hapi një blok shumë të madh, do të thënë që ishte shkruar bloku se ç'kishte nuk e di. Edhe pyetjen e parë që më bëri ishte ai një Armando Determens. Po e thashë një. Armando Determensa ta akuzon se ti je agent i serbë në bashkëpunim me Remzi Hoxha. E ke njohur Remzi Hoxha? As emrin as e kam njohur. Më ngrihet e lirë ku baro, më ngre nga krevati. Po më dhe më futi gishtin këtu në mur. Gurdo. O do flasësh qen, o do vdesësh këtu. Mor çfarë të flas më gurdo? Nuk di gjë që unë të jemi tim. Ç'më ngatron mua Armando nuk e diu. Në gjithë këtë skenar ku Krisopulli kishte rënë viktim, për të ishin sajuar edhe akuza konkrete. I sillte Remziu armat nga Serbia, sillte në Shkodër, edhe ti nga Shkodra e miri dhe i përsille me të poshtë. Kujti e armë? Armë s'kam pas armë, që armë të pas. Ke vullën e Serbit, që ke vullosur fletet e referendumit të kushtetutës, që humbi presidenti. Ishte 94 se jo. Ku do të vrishje Agron Musaran? Ku do t'i bëjë atentatin atje? Deri ditën e tretë u spranova asgjë. Për 3 ditë me radhë, njësoj si Avdyl Hoxhaj, Ziso Kristopulli përjeton torturat çnjerëzore nga disa personazhe që ai kujton sot e kësaj dite.
Persona që më ka është i lirë Kumbaro, Budion Mençe dhe Erben Sevgjini. Ka pas që nuk e kam njohur. Se ata ndryshon edhe emrat. Njeri thoshte, hajde, tjetri thoshte Sulo, tjetri thoshte kështu, i ndron edhe emrat. Që mos i mësoj emrat. Avdy Loshaj dhe Ziso Kristopulli mbaheshin të izoluar dhe keq trajtoheshin në bazën e Vajinit. Ndërkohë në Tiranë, urdhërohet shoqërimi i Remzi Hoxhës më 21 tetor të vitit 95, pas 6 ditësh në survejim. Me kërkojnë në drejtori, përkatësisht të zëvendës drejtori zoti Arben Sevgjini, i cili mbulonte problemet operative, zoti Avni thotë, është një person i cili na duhet ta tërheqim në bisedë operative. Problemi me sa mbaj me unë tha është i një rëndësie të veçantë sepse mund të kryhet ndonjë akt i pa precedent. Koldashi afrohet pranë kompanisë së Remzi Hoxhës tek frigoriferi me një mjet Fiat Tipo i drejtuar nga Shpëtim Pasholli. Ndërkohë, oficer shoqërues ishin Riza Shehu dhe Bajram Bulica. Pasi merr konfirmimin me radio se Remziu ndodhej në zyrë, Koldashi urdhëron efektivët Shehu dhe Bulica ta shoqërojnë. Arben Sevgjini është personi i cili ka urdhëruar për shoqërimin e tyre. Këte nuk kam pse ta bëjun mbi korrizë me një kohë që ajo është bërë në formën zyrtare. Dy agjentët e SHIK-ut të armatosur hynë në ambientet e kompanisë dhe pa ju prezantuar, marrin me forcë Remziun. E gjithë skena është parë nga punonjësit Ruzhdo Kërçini dhe Violeta Radi, të cilat kanë bërë kallëzimi në polici. Një prej punonjëseve ka mbajtur shënime dhe targën e mjetit, tipo TR 2449C. Ky personi që ishte marrë, thash që unë nuk e dija se quhet Remzi, as Remzi Hoxhas, nga ishte. Nuk ishte ndonjë reagim agresiv. Unë nuk di gjë nëse ato kanë bërë në deklaratë të tillë. Nëse ato kanë bërë deklaratë që e kanë rrëmbyer, le ta gjejnë ato. Mjeti ku ndodhej Remziu vijoi rrugën drejt Kamzës. Pranë institutit bujqësor, Koldashi urdhërohet në radio nga Arben Sevgjini që të ndalet dhe personin e shoqëruar t'ia dorëzonin kryetarit të degës së parë të Tiranës, Ilir Kumbaros. Foristrada me drejtues Besnik Gjuzin vijon rrugën drejt burgut të improvizuar në vajin të Lezhës, ku prej ditësh mbaheshin Avdy Loshaj dhe Ziso Kristopulli. Ata detyrohen të pranojnë pas torturave gjithçka që u jepej për të firmosur. Pranoj të tëra që ata akuzojnë se ngrobën e ke për jashtë. Ditën e 4 tani fillova të portretzoja Remziu, siç më thoshte ai. Avdy Loshaj ka deklaruar se kanë liruar nga baza në vajin, pasi ka pranuar gjithçka ata e detyruan të pranonte. Ndërkohë, Ziso Kristopulli kujton se ditën e fundit të torturave, në dhomën e përshtatur Siqeli, shfaqet një person që ai kishte takuar në lokalin e tij në Ksamil, e që ishte prezantuar si profesor matematike. Ky personi tani që erdhi para një jave te lokali profesori, ky erdhi me atë bluzë që ishte atje, që ishte veshur atje. Edhe unë sa ktheva kokën thash, po ti, pse më njem thamë, po se s'u njoh për i ti para një jave, pive birë me muaj, thash edhe me atë shikasin tjetër, thash. A qenë birë qeni më thamë, një grush këte, një ande dhe më plasë në krevat. Arben Sevgjini, ditën e fundit, basi mori vesh që kanë shkruar gazeta. Vetë Arben Sevgjini ka deklaruar në gjykatë se Kristopulli është person i panjohur për të. Por, kryqëzimi i dëshmive dhe verifikimi i dietave të shërbimit vërteton se Sevgjini ka qenë në Ksamil, pikërisht në ditët për të cilat flet edhe Kristopulli. Ky i fundit kujton se po atë ditë, personat që e torturonin e kishin informuar se në dhomën tjetër ndodhej edhe Remzi Hoxha. Të them që e kam parë se kam parë, nuk mund të gënjej, por ulurimet që bënde më thanë që ja Remziu në sollëm këtu. Tani ti do vesh në shtëpinë tënde. Rakordua me prokurorin që puna do ishte e përbashkët. Dhe u shkua deri atje që ai herën e fundit ishte parë në punë dhe kaq.
Nga dritarja kam para të Mustakun, atë kosovarin. Kur e pash, më kanë thënë ik. Jam larguar. Një budion më tha ik, ka qenë oficer. Aty ndodheshin edhe 3-4 persona të tjerë. Deklaronte në dëshminë e tij roja i bazës së vajinit, Viktor Sokoli. Ka qenë gabim fatal i SHIK-ut, ndryshimi i dhomave, konfrontimi i Remzi Hoxhës, i deformuar. I pyetur nëse ka parë akt të dhune, roja i bazës së vajinit, Viktor Sokoli, do të përgjigjej në gjykat. Ata nuk janë thirrur për kafe, nuk e di. Po hape gojë, po bëre në një laf, edhe do të gjëm, do të zhdukëm fizikisht. E liri kumbaro. Kristopulli ikën drejt Greqisë ku mjekohet për disa muaj. Rikthimin e Ksamil nuk ishte i lehtë për të. Pasi u ktheva ndaj pastaj kisha kërcënime. Në 97 në mënyrë të organizuar më shkatruan pularin me 4000 pula brenda. Bas në një muaj kisha bërë një vresh në Vrion, ma dogjen dhe ata, dhe më së fundi pastaj më morën dhe lokalin. Bëhet fjalë për këtë lokal që shihni, aty ku janë zhvilluar ngjarjet e vitit 95 dhe ku ka pritur Avdyl Loshajn dhe Arben Sevgjinin. Pikërisht, në vitin 2012, këtë biznes të vogël ja marrin pushtetar të kohës. Ik në Greqi, mos rri këtu, s'ke të drejt pasurie këtu. Si që më tha edhe ki lokalit. Ka thënë, shabar me mje dhe flamur noga mik të këti mentor tacit, do me thënë që aji vëndin e ka në Greqi, po ik bëje dokumentat e tjej. E detyruan ish drejtori i aluizmit të Saradës Vesel Koqiu, e detyruan, ma ka shprehur vetë, që nuk e di ti si e firmosa unë atë të aluizmit për lokalin tëmë, thamo. Kështu që mos ma vërë për të keqta. Po më kanë kërcënuar dhe ata. Por, le të kthehemi tek ngjarja kryesore. I vetmi që nuk doli kurrë gjallë nga baza e vajinit është Remzi Hoxha, të cilit prej 24 vitesh nuk janë gjetur as eshtrat. Thuhet se babi im, domethënë ka ndru jetë në ditën e 4 ose të 5 mbas rrëmbimit. Ditën e rrëmbimit, komisariati numër 3 nis procedimin për rrëmbimin e biznesmenit bazuar në deponimin e 2 punojësve që ishin dëshmitarët e ngjarjes. Nga ai moment, ka qenë një kalvar i gjatë mbërritja deri tek emrat e rrëmbyesve. Aso kohë, familjarët kërkuan ndihmë edhe tek krerët e shtetit. Edhe përmes vjerrit Tali Berishës, të thotë, edhe me atë është taku nana, madje ai na tha që Remziu i kishte thënë nanës, të thotë që Remziu është shëndosh e mirë, fëmijët le të vazhdojnë shkollën, ju vazhdoni jetën. Ish presidenti Sali Berisha është akuzuar nga familja e Remzi Hoxhës si urdhëruesi i zhdukjes së biznesmenit. Djali i tij Ardiani e lidh këtë akuzë me takimet e përfolura Berisha Milošević Gligorov dhe Gazidede Arkan. Si duket Berisha dhe Gazidede kanë menduar që babi im është ndonjë person që i ka përcjell këta se çfarë po bëjnë për aktivitetet e tyre. I kanë ndjekur. Kam qenë në dieni për akuzat që u bën. Më ka kërkuar zyrtarisht zoti Pjetër Arbënori për të dhënë çfarë dinim ne për këtë punë. Dhe ne kemi kthyr përgjigje zyrtare zotit Arbënori për aq sa dinim ne për këtë problem. Remzi kërkoshin informacione kush po në gjitha organet shtetore atëherë ishte e pamundur me ça. Ne s'kishim asnjë përkrahje në kuptimin vjetën ndim se thjesht si prokuror bën shkresa, më shkreta shko kërkoj dokument, s'kam. Përgjigjet ishin negative. S'na kanë dhënë asnjë informacion, nuk kemi dieni. Gjitha strukturët e shtetit nuk kemi dieni për Remzi Hoxhën. Prova decizive që kishin prokurorët ose kohe ishte targa të R24 49C e mjetit Fiat Tipo, me të cilin u rrëmbye Remziu. Komisariati numër 3 dhe prokuroria çuan disa kërkesa për vërtetimin e targës nga drejtoria rrugore, por asnjëherë nuk morën përgjigje. Madje, ditën e ngjarjes, shoferi Shpëtim Pasholli
ishte urdhëruar të hiqte targat e mjetit Fiat Tipo. Në këto kushte, dosja u arkivua. Hetimet rinisën në 22 janar të vitit 1996. Ne kërkuam atëherë shekuiti për këtë targ, qarkullim rrugor thonë nuk është e regjistruar. Në erdhe një konfirmim pasaj që kjo targ është bler nga SHIK-u dhe ishte edhe fatura e blerjes. Në atë kohë, prokurori arriti të sigurojë dhe mandatin e arkëtimit me numër 390 të 20 marsit të vitit 95, që vërtetonte pagesën e SHIK për tërheqjen e targës TR 2449C. Por, sërish kryetari SHIK, Bashkim Gazidete, mohonte që targa i përkiste institucionit që i drejtonte. Targat për mua nuk tregojnë asnjë gjë, po ju përmend një fakt që në autobombën që u vu pranë Vefës, ne gjetëm targat e kryetarit të një rrethi verior. Targat prodhoheshin në uzinën metalike të Gjirokastrës dhe kundrejt të themi një ryshfeti mund të merrje çfarë do lloj targe atje. Në një shkresë të 3 prillit të vitit 96, ai kthente përgjigje prokurorisë, ku theksonte se varësit e tij nuk kanë lidhje me rrëmbimin e Remziut. Nga hetimi që është bërë në atë kohë nga ne, për cilin duhet të ekzistojnë dhe dokumentat, del që nuk kishte ndonjë përfshirje të punonjësve të shërbimit informativ kombëtar. Qëndrimi i shtetit ishte në shërbimi informativ kombëtar, nuk ka punë me këtë person. Dhe s'kemi dieni për rrëmbimin e tij. Unë isha 14 vjeç dhe xhaxhallarët me njerëzit që takoheshin na tregonin nga një pik informacioni, po thoshin që të lutem mos e jep emrin se më shkon koka. Përmes këtyre burimeve, familjarët mbërritën tek disa emra konkret. Në gjithë emrat që i kishim, emri i Erben Sevgjinit, Ilir Kombaros, Avni Koldashit, do të ka rezultu në çdo informacion dhe ne e dinim që këta janë personat kyç. Nga muajt e parë, nga ndoshta edhe në muajin e parë, i kemi ditë këto. Ne kemi informacioni ka qenë, Zhduk Remzi Hoxha, u morë nga kanë i punës me një makina, 2 makina sa ishin, dhe punëtorët i hunë mrapa. Bile më mend se njëfshin njenin për atyni që e kishin kap. Për të mbërritur tek emrat, hetuesi kohës ndoqin një rrugë anësore, duke u lumtuar mbi dietat e shërbimeve. Por, as ato nuk mundi do t'i siguroj. SHIK përpiqej të pengonte zbardhjen e ngjarjes me të gjitha mënyrat. Mendova që tash të gjej se kush ka marrë dieta në atë kohë, në atë periudhë, dhe ku kanë qenë, se aty përshkruan, objekti i udhëtimit apo i shërbimit edhe dietat që kanë marrë. Nuk na kthejnë përgjigje fare SHIK. Mendova që i drejtohem në shërbimin e kontrollit të shtetit atëherë që bënte një kontroll thjesht për me pa këtë moment. Edhe ato përgjigje negative. Vetëm përballë gjithë shtetit që mundohesha me zbulu diçka të vërtetë. Kishte një fuqi madhore që i pengonte këta të merrin informacion mbi të vërtetën. Aty ka pas dorë shteti dhe kur zor shteti, e zbulu. Nuk e dëbën dot individe vetëm. E izoluar nga të gjitha anët, prokuroria vendos edhe një herë të arkivoj dosjen në datën 10 tetor të vitit 97. Disa muaj para asaj dite, në 29 korrik të atij viti, në Tiranë, do të masakrojë në banesë gazetari Ali Ukaj, i njohur si zëdhënësi i UÇK-s. Është enigmatike edhe vrasja e Ali Ukës, sepse ka qëndruar deri në orët e vona me disa nga këshilltarët e Berishës, dhe në mëngjes ka gjetur i vdekur nga një afërm i tij që është akuzuar në Tiranë, por që me urdhën e Sali Berishës është liruar shumë shpejt nga burgu dhe është ratisur në Zvicër dhe sot asaj dite nuk është dënuar. E njifte edhe personalisht Remzi Hoxhën dhe kishte tentuar të humbtonte për të publikuar një histori në lidhje me rrëmbimin dhe zhdukjen e tij. Ali Uka në atë kohë përgatiste temën e diplomës, pritet të diplomantën e korrik, fund korrikut ose fillimin e gushtit të vitit 1997 dhe me ka rrëfyer drejt për drejt për atë që ai mendonte dhe përgatiste për të botuar në gazetën shqiptare, ku edhe punonte një fejton për vrasjen e Remzi Hoxhës, për komunikimet që kishte me
Azem Hajdarin. Për vrasjen, u arrestua kushëriri i tij, Selman Nukaj. Në mënyrë të beft, gjykata e cilëson të papërgjegjshëm mendërisht dhe shtron në psikiatri. Pas pak kohësh, Selmani arratiset drejt Zvicrës, ku mendohet se jeton sot e kësaj dite. Për 6 vite me radhë, lidhur me zhdukjen e Remzi Hoxhës, nuk u bë asnjë veprim. Me këmbguljen e familjarëve, prokuroria riap dosjen në 16 janar të vitit 2003 dhe vetëm një ditë më pas, në 17 janar, bën denoncime dhe Ziso Kristopulli. Ai tregon emrat e Arben Sevgjinit, Avni Koldashit, Budion Meçës dhe Ilir Kumbaros. Ky i fundit ishte arratisur, ndërsa 3 të tjerët vihen në pranga më 21 maj të vitit 2003. Tashmë ishte e qartë, shërbimi informativ kombëtar i drejtuar nga Bashkimi Gazidede kishte rrëmbyer dhe zhdukur Remzi Hoxhën. Ideja ime, ata kanë dashur për ta tërheqë në bashkëpunim. Edhe duket si ka pranuar dhe ka me të ndarë. Nga dëshmi që kanë mbledhur, më rezulton që shërbimet serbe kanë përdorur rritin e tyre brenda territorit shqiptar për ta nxjerrë jashtë loje Remzi Hoxha. Në korrik të vitit 2004, ndaj personave të arrestuar pushohen akuzat. Avni Koldashi arrin të marrë edhe dëm shpërblimin prej 925.000 lekësh për muajt që qëndroi në qeli. Në 8 shtator të vitit 2006, me vendimin numër 146, Prokuroria e Përgjithshme urdhëron rifillimin e hetimeve dhe çështja kalon te Prokuroria e Krimeve të Rënda. 4 agjentët e SHIK-ut merren sërish të pandehur dhe dosja i kalon atij që njihej si prokurori i ekurt, Xhevat Hana. Duket sikur çështja e Remzi Hoxhës e ka ndjekur në mënyrë disi misterioze nga pas. Ai kur ka punuar tek avokati i popullit, ka dhënë një lloj opinioni sepse kjo ishte atëherë në kompetencën e tij në lidhje me çështjen. Në momentin që është transferuar në presidencë, sërish i është dashur të japi një mendim profesional në lidhje me çështjen. Kur ka vajtur në prokurorinë e përgjithshme, e njëjta gjë. Ka qenë momentin në cilin ai kishte në dorë të 2 çështje mjaft të nxehta, siç ishte çështja e Remzi Hoxhës dhe çështja e rrugës Durrës Kukës. Hana arriti të zbulojë të gjithë itinerarin e tyre për 3 rrëmbimet, duke kryqëzuar dëshmit, të cilat i ballafaqoi edhe me faturat e dietave të shërbimit. Dokumente që prokuroria mundi t'i siguroj pas shumë vitesh betejë. Ilir Kumbaro ishte shpallur në kërkim nga Interpol që në vitin 2004, por ende nuk ishte gjetur. Ilir Kumbaro ka mbretur në Angli në vitin 1998. Ai ka kërkuar azil si shtetas i Kosovës dhe autoriteteve të emigracionit i ka paraqitur një dokument me emrin e shaqja-shatrit. Pak më vonë, do të largohej jashtë vendit edhe ish kreu i SHIK, Gazidede, si dhe disa efektiv të tjerë. Ata cilësoheshin në vendimin final të gjykatës si bashkëpunëtor në zhdukjen e Remzi Hoxhës, por fajësia e tyre nuk u provua kurrë. Ata që ishin përgjegjës për atë ngjarje kishin ikur me kohë, që mas ndodhjes së ngjarjes. Morën pasaporta diplomatike dhe ihen. Para drejtësisë, nuk doli kurrë Budion Meçe, i cili është vërtetuar se së bashku me Ilir Kumbaron janë 2 personat që e kanë parë për herë të fundit gjallë Remzi Hoxhën. Meçe do të shfaqej i smurënd, pikërisht në nisje të procesit gjyqësor. Ilir Kumbaro ishte i siguruar dhe i larguar jashtë vendit, ndërkohë Budion Meçe ngeli brenda territorit. Me sa duket në rrethana të tilla u gjet kjo lloj mbrojtje. Në raportin mjekoligjor me numër 642, datë 25/6/2008, të mjekut Admir Sinamati, thuhej se i pandehuri Budion Meçaj paraqitet në një gjendje pas një dëmtimi iskenik masiv të pjesëve temporale dhe parietale të majta të trurit. Se ai aktualisht nuk është në gjendje të marrë dieni se ndaj tij zhvillohet një proces gjyqësor. Pra, ai ishte i papërgjegjshëm mendërisht, njësoj si vrasja Liukajt, por që më pas u arratis nga psikiatria. Të kenë qenë gjitha koincidenca, nuk e di, edhe mund të kenë qenë. Po kjo është një histori që ka shumë njerëz që
Kur vjen momenti që ata të flasin dhe të tregojnë vërtetën, me njëherë aty fijet pritën. Top Story ka mësuar se njeriu misterioz, Budion Meçe, ka ndërruar jetë në datë 14 maj të vitit 2016. Ai u largua nga kjo botë duke marrë në varr një sekret të madh, zhdukjen e trupit të Remzi Hoxhës. Zyrtarisht, prokuroria konfirmon për Top Story se në vitet 2012, 2013 dhe 2014 është bërë rivlerësimi gjendjes së tij nga gjykata, nga ku ka rezultuar sërish i papërgjegjshëm mendërisht. Tani që Budion Meçe nuk jeton, i vetmi që mund të çojë tek eshtrat e Remzi Hoxhës dhe të çojë para drejtësisë urdhëruesin dhe të gjithë përgjegjësit është Ilir Kumbaro. Kjo shpjegon edhe sagën e procesit të ekstradimit që nuk o realizua kurrë. Autoritetet britanike kishin marrë informacion se Ilir Kumbaro jetonte në Angli. Një moment atyre i del në sistem se shtetasi Ilir Kumbaro, i kërkuar nga drejtësia shqiptare, ishte regjistruar në një mjek familje ku kishte dhënë dhe një adresë. Skuadra e ekstradimeve mbërrin në banesën e Kumbaros. Prezantohet si Shaqja Shatri, një shtetas kosovar nga Prizreni. Ai tregon edhe dokumentin e identifikimit, që në fakt ishte vjedhur Shaqja Shatri të vërtet në Tiranë në vitin 1995. Pas shumë krahasimeve fotografish, një ekspert mbriti në përfundimin se personi që ishte përballë gjykatës nuk ishte asnjë dyshim, ai ishte Ilir Kumbaro. Të lutem, zoti Kumbaro. Zoti Kumbaro, një prononcim të lutem. Djali i tij kalon me shpejtësi përpara këmbëve të mia, ul xhamin dhe më thotë ti nuk ke për ta patur të gjatë. Kumbaro vijoi betejën duke lëvizur gurët edhe në Shqipëri. Para gjykatës britanike, ai shfaqe i qetë dhe tregoi mjaft i kujdesshëm me ato që rrëfente. Ilir Kumbaro kuptonte shumë mirë anglisht, por gjatë gjithë procesit e ekstradimit kishte me vete një përkthyese. Koha që përdorte përkthyesi për t'ia përkthyer në shqip ishte pikërisht ajo kohë që ai mendonte përgjigje. Në një rast pati pengesë nga ministria jon, nëse kujtohen e drejtësisë, që ekstradimi të kthehej në kohë. Gjatë këtij procesi gjykata vendosi që urdhër arrestin mbi të cilin kërkonte Shqipëria ta ekstradonte Ilir Kumbaro ishte i vjetruar. E kështu procesi i ekstradimit ndalon këtë moment dhe Ilir Kumbaro pas 13 muajsh në burgun Wandsworth të Londrës fitoi lirinë. Në ngarkim të tij del një tjetër urdhër arrest në vitin 2010. Këtë herë Kumbaro i shpëton qelis duke përdorur si argument vonesat e drejtësisë shqiptare në procesin e parë. Avokati i tij mbrojtës i tha gjykatës se për faj të shtetit shqiptar në procesin e parë të ekstradimit, klienti i tij kishte qëndruar plot 13 muaj pa drejtësisht në burg dhe i argumentoi gjykatës që edhe kjo kërkesë mund të ishte e gabuar. Kumbaro vionte manovrat për anullimin e masës së sigurisë edhe në Shqipëri. Gjykata e lartë, me një votim të ngushtë 7-6, vendos lënje në fuqi të masës së arrestit me burg. Bie në sy fakti se 6 gjyqtarët që ishin pro lirimit të Kumbaros sot nuk janë pjesë e drejtësisë, pasi janë eliminuar nga procesi vettingut. Avokati, një ditë përpara seancës në të cilën do jepej vendimi, ka patur një bisedë telefonike ku i ka komunikuar Ilir Kumbaros se ai ishte i pashpresë dhe të bëhej gati për të ekstraduar në Shqipëri. Në dhjetor të vitit 2011, kur supozohet ishte seanca e fundit dhe gjykata do jepte vendimin në mëngjesin e asaj dite, zhduket. Kanë kaluar 8 vite nga ajo ditë dhe për Kumbaron nuk ka pasur asnjë gjurmë. Në 2 raste, ai udhëtoi drejt Kinës me identitetin Shaqja Shatri, por kjo ka ndodhur para se ta ratisej në vitin 2011. Top Story ka marrë dëshminë e një shqiptari me banim në Britani, me inicialet GS, i cili konfirmon se ka parë Ilir Kumbaro në muajin korrik të këtij viti me gruan dhe djalin në periferi të Londrës. Ky person, për shkak të njohurive që ai kishte, pozicioneve që kishte mbajtur në shërbimin sekret shqiptar, mund të kishte shërbyer për shërbime sekrete të huaja. Ai nuk ishte një shqiptar i zakonshëm. Se për kë ka punuar dhe kujt i ka interesuar, kjo është
një gjë që ne ende nuk e dim. Budion Meçe dhe Ilir Kumbaro, dy persona të kyç që mund të zbardhinin gjithë ngjarjen, dhe personat e përfshirë nuk folën kurrë për drejtësinë. I pari u sëmur mendërisht kur nisi procesi, ndërsa i dyti u arrëtis sapo letrat nisën të hapen. Ishte çështje me porosi. Një porosi që vjen nga lart, merrun me këtë dhe tuja tjetër. Nuk lën gjurmë këtë lloj, se janë pjesë e një pune që ta justifikosh që pse e qysh tek. Xhevata ngriti një dosje voluminoze me prova të forta fajësie për Arben Sevgjinin, Ilir Kumbaron, Avni Koldashin dhe Budion Meçen që akuzoheshin për rrëmbim personi dhe tortur me pasoja të rënda. Po ashtu, ai po shkonte drejt emrave të tjerë të përfshirë që ekspozuan prokurorin përballë kërcënimeve. Në momentin kur çështja filloi në gjykatën e Tiranës, kemi marrë një kërcënim në periudhën në cilën çështja ishte në gjykim e sipër, edhe unë jam larguar nga puna me një motivim qesharak dhe me një skenim vërtet foshnjor. Skena ka qenë me të vërtet një ironi shumë therse. Xhevatana që vinte i vetëm me një super dosje në dorë, me fashiku i tërë që me zi mbante, dhe të pandehurit që vinin me eskort. Që aty u tregua se me këtë do përballej Xhevati. Ai sakrifikoi shumë për punën e tij dhe është një sakrificë që e ka paguar vërtet një kostë shumë të lartë. Sido që kanë mbajtur gjërat, në qoftë se ai vërtet jeta e tij në qoftë se vërtet ka shërbyer për kauzën e drejtësisë, atëherë ka qenë jetë e jetuar mirë. Kur prokurori Ana kishte kopsitur dosjen dhe do të kërkonte dënime të rënda për fajtorët, ai papritur sëmure të rënd. Në këtë moment, shteti do t'i kthente shpatullat prokurorit që po zbulonte zhdukjen makabre të Remzi Hoxhës. Xhevatana smuret. Menjëherë kërkohet një mbështetje financiare sepse ai nuk kishte mundësi. Dhe duhej një shumë, me sa kujtojnë, diku te 20.000 euro. Dhe shteti shqiptar nuk e jep atë shumë. Gjatë periudhës në cilën ai u shtrua në spital, jemi mbajtur në mënyrë konstante për 2 javë në pritje të një mundësie të transferimit nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë jashtë Shqipërisë. Përgjigja nuk erdhi. Morëm masa dhe nëpërmjet miqve dhe familjarëve tanë mundësuam dërgimin e tij në Itali. Shëndeti i Xhevatit u rëndua në fund të muajit nëntor 2011. Ndërkohë, ai ndërron jetë në janar të vitit 2012. Dyshimet kanë ekzistuar që në momentin e parë që ai nuk është ndjerë mirë. Mendoj që është shumë e natyrshme të mendosh që vërtet ka ndodhur diçka me të, prandaj dhe ai ndroi jetë në mënyrë do të thoya pothuajse të menjëhershme. Janë shumë njerëz që janë marrë me këtë çështje që kanë humbur jetën në rrethana të pashpjegueshme ose të mbuluara nga misteri. Më ka rezultuar që ka qenë një numër për të paktën 9 vetash që ishin marrë me këtë histori të cilët kishin gjetur vdekjen në rrethana të paqarta. Në raportin mjekoligjor të Xhevatanës, të firmosur nga mjekët e spitalit të Bergamos në Itali, ku ai ndroi jetë, përcaktohet se prokurori vuante nga një sëmundje pashërueshme. Por, janë rrethanat kur ju shfaq sëmundja që mbajnë të hapura dyshimet të familjarët. Dyshime të cilat erdhën për faktin që ndodhi sëmundja e tij përkoi me një moment në cilin ai duhet t'jepte pretencën fakti që ai që disa nga kolegët e tij kishin ndruar jetë në mënyrë misterioze, të paktën mesazh e ditur në media. Çfarë ndodhi me dosjen? Si erdhën gjërat më pas, cili ishte vendimi që mor, fakti që i kërcënimeve që kemi marrë, fakti që unë u largova nga puna në atë periudhë, nga ministra e asaj kohe. Rasti i Xhevatanës troqi vëmendje edhe të autoritetet e shtetit italian, ku ai u transportua për mjekim në atë kohë. Aty ku ndodhej shtrati i Xhevatanës kanë shkuar pjesëtarët e autoritetit italian, kryesisht të sektorit të antimafjes. Por familjarët e tij të mbetur dhe pa mbështetje, nuk kishin mundësi të luftonin me një shtet tërë. Ja, nuk kemi pasur asnjë lloj mbështetje. Pas vdekjes së Anës, dosjen e merr prokuroria Elisabeta Imeraj. Ajo kërkoi në gjykat pafajësi për Arben Sevgjinin dhe Avni Koldashin për akuzën e rrëmbimit të personit. Gjykata vlerësoi nga ana e saj se prokuroria ka vepruar në kundërshtim me ligjin procedural, pasi nuk ka tagër të tërheqë akuzat në këtë moment të procesit. Gjykata mbajti qëndrimin se ata duheshin dënuar për veprime arbitrare, por në fund pushoi çështjen pasi vepra e re ishte amnistuar. Po ashtu,
Imera i kërkoi riklasifikimin e akuzës tjetër që rëndonte ndaj të pandeurve, nga tortura me pasoja të rënda në tortura. Kjo akuzë re ishte amnistuar, edhe kështu Koldashi dhe Sevgjini i shpëtuan burgut. Në apel, ata u shpallën të pafajshëm. Kujtojmë se gjatë procesit ndaj tij, Sevgjini fillimisht ishte drejtori i përgjithshëm i tatimeve, e më pas drejtori i shërbimit të provës. I vetmi që u dënua me akuzën e torturës me pasoja të rënda ishte Ilir Kumbaro, që në fakt ishte në arrati. Ai u dënua me 15 vite burg nga 13 që kërkoi prokuroria Imeraj. Zhdukja e Remzi Hoxhës ka një proces juridik dhe disa të pandehur, por drejtësi nuk pati kurrë. I bëj thirrje edhe prokurorisë, por edhe Edi Ramës, që të tregoj të paktën vullnet se edhe Edi Rama nuk don të shkoj kësaj pune deri në fund, që edhe Sali Berishat mos i shkoj punëve tjera deri në fund. Dhe rasti i babit tim përdoret si joker politik. Familja e Remziut është e gatshme t'i falë ata që e zhdukën, por kushti është një dhe i vetëm. Të paktën eshtrat t'ja gjejmë dhe t'ja bëjmë një varë. Domethënë, ne nuk na ka interesu a dënohen këta persona, a nuk dënohen. Ku mund t'jetë zhdukur trupi i Remziut? Kërkime me mjete speciale janë bërë ndër vitet e Mali me gropa, në zona malore në Skrapar, Vlorë e në veri të vendit. Por, pa rezultat. Ka versionet që thonë që jo i kanë zhduk eshtrat me kemikale, ku e diçka. Ne besojmë që është i varrosur, do thotë eshtrat janë në vajin. Informacione më të besueshme ka qenë që kufoma e tij të jetë zhdukur në zonën e Kune Vajinit. Pra në kënetën e keni parasysh është një zonë kënetore, aty është nuk ka zonë të banuar afër. Sot është e qartë se Remzi Hoxha u zhduk nga shërbimi informativ kombëtar, por e mbushur me mister. Historitë ku janë përfshirë agjenturat kanë treguar se letrat hapen atëherë kur njerëzit e politikës nuk mund të kenë më pasoja nga e vërteta. Me sa duket, në rastin e dosjes së Remzi Hoxhës, duhet të presim ende disa vite.